petrit și că au ziua aceștia. Da, să și ziua, cu pleanții voștri. Po tuaj se gjatë gjithë natës nuk ka fje. Ashtë me ndjes u qesua pa. Vete flanë, ka nevojë të këshim. Edhe mjeku të faqshë. Një kafe e kisha fi me pas, kush me ma fjek. Të presim vetëm edhe pak. Presim sa të duash, por lana sot. U zanë të tim. Nuk të presim nanën, të presim dikën tjetër. Kënë po presim. Po e presim nusën. Po kom dëshirë që nusja ta pje kafën e parë në shtëpinë tënë. Nusja? E ku janë nusja? Nusja e jote dhe e inja. Nusja afshme Petrit. Po Petriti nuk ka folur asë njerë për këte. A e kjo pyqë? Ndërsa ishte Petriti në Gjermani në ka shpesh dhe në ka vizitua. A janë një prindërës? E kujtë është e vajzë? Babush, kjo është të fërdita. Mirë më nxas. Mirë se keni arë. Zonë shumë. Përdit, baba e tim kafën bashkë qërë e mua si zakonisht. Mirë. Nuk kam bu kur farë kontakti me prindisht të saj. Nuk kom dasht pa u kësi të trotin. Po duke të vajtë e mija. Po është të qetë dhe forët e të punë. Po, a këtë farë planë? Kështë pas dëshirë të shvecojnë këtë punë, dheri sa është edhe nana gjallë. A je bërë gati? Po, krejtë. Nesër mund të abojmë darsinë. Fatë një. Ma keruaj të shtëpi. E ke mbajtur një anë. Ma ke rrit djallë. E kam pasë boqë. Burë të fa. Kam në nënë babën dhe dy vëllezër. Të punojnë për indri? Jo, i kanë ljarguar nga puna. Por vëllau i matë në rritër dhe përna ndihon nga pak. A mërzit e nana dhe baba për vëllau? Shumë, sidomos nana. Shumë rëndë po e përjeton. Vëllaune a përdite se kanë burgof. Po pse? Po tonë se ka bërë diversione. Se është ushtari i ushtrisë shlirimtare të Kosovës. A ka dalë në gjyqë? Po, e kanë dënuar 5 vjetë. Gjyqëja, më duke të sëzgju gjyqëja. Ishtë dëzgjuar. Ishtë ullur në shtratë. Mua më falni se përshkojt e nani. A së gjitë. Ju bëjt falja prinderve, dhe thuaj ju se në gëzojnë shumë, po të në vinë sonë të përdarë.
vendi është të njemi familjarisht. E jo, vetëm ju dy. A përdit? Nan, ka na dolë kjo propozimi babës tash. Edhe mua me befasoj, por mire ka. Te ju fejojnë dhe ta dajnë vaden, kohën e keni. Petrit, kure ke provimin ti? Diku jove nashme. Duhet të pregaditesh. Jam pregaditur që shmo ti. Në Gjermani jam pregaditur. Sigurisht do të bëm mjek. Djali, nanës. Qfar energjie. Nan, në podarim pak të qytet ma të dikën. Dilni, ti. Ditën e mirë, ditën e mirë. Gjithmonë të isha. Inshallah, zati jam gjallë dhe për sat më kvehet për triti. E nuk e pas kam ditë se në vërtet ty të pas kam prit. Po ja u ktheva. Prap jemi bashk. Enon, do t'je fort mirë. Po, po. Më rëmë nga frigove shumë. Tash do me ndek vjehra pa ja u nusën e Petritit në prehet. E më ngjet, a do në shonë? A po shonë shku? Po. Se në kjashti? Jam në kjashti gjosh. E, u rrëq. Gjysho, po e më mirë. Më mirë, djali, jam më mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. I kujt ishte kjo djali? I pëqiut këtu. Me ka shpetua. Për çdo gjë po me gjendet. E ka një lopë dhe me to po bëha një dare. A një vrenon, a mund është me hangë e pak me ndjes? Jo, e zënë. Djali nënës, nuk mundën. Zimin a soli qumshtin, ta vlej një gotë. Nuk mundën. Po pra Ljoke? Do shta ma vëmë. Po, po, një gotë qumsht mund të afish. Zem, që nusë a jote, pëdën me martu djali në sama parë. Ani, bra Ljoke, ta martoj. Si tu di?